Prezantohet plani për rindërtimin e Shijakut me një sipërfaqe prej 54.000 metra shkatror. Kryeministri Rama premton se 4.000 familje do të hyjnë brenda vitit në shtëpitë e reja të ndërtuara falas për apartamentet, do duhet më shumë kohë. SPAK i kthen për rishqyrtim 29 vendime për sekuestro operacionit. Forca e ligjit pasi vlerëson se janë bërë në kundërshtim me ligjin për 31 vendime të tjera. Prokuroria e posaçme i kërkon gjykatës të vendosë sekuestron. 86 viktima në 24 orët e fundit nga koronavirusi në Itali. Numri të prekurve arrin në afro 4.000, mes tyre dhe kryetari i Partisë Demokratike Nikola Zingareti. Në Shtetet e Bashkuara një anije izolohet në det pasi 21 pasagjerë rezultojnë të infektuar. Koronavirusi parashikohet godasë rënd industrinë e turizmit në të gjithë botën. Shoqata botërore e udhëtimeve përllogarit se humbja do të arrijë $560 miliardë në vit. Efektet kanë nisur të ndihen edhe në Shqipëri. Shkëmbimet tregtare mes Kosovës dhe Serbisë kanë shënuar nivelin më të ulët historik. Të dhënat tregojnë se Serbia ka humbur afro 85 milionë euro si pasojë e vendosjes së taksës 100% për produktet serbe nga qeveria e Prishtinës. Është përshkallëzuar tensioni mes Turqisë dhe Greqisë për emigrantët sirian të mbetur në kufir mes dy vendeve. Forcat turke kanë lëshuar gaz lotësjellës dhe bomba tymuese në territorin grek, ndërsa grekët përdorën pompat e ujit për të larguar emigrantët. Mirëmbrëma të gjithëve, mirë se vini në lajmet e televizionit Klan. Do të jemi së bashku për të njohur me një përmbledhje të zhvillimeve të ditës sotme. Ka qenë kryeministri Edi Rama i cili ka prezantuar planin për ndërtimin e Shijakut, njëkohësisht edhe për ndërtimin e spitalit të ri të Laçit pas dëmtimeve të shkaktuara nga tërmeti i 26 nëntorit. Ashtu siç kishte paralajmëruar, kryeministri Edi Rama ka prezantuar projektin e ri të spitalit të Laçit, pas goditjes fatale që pësoi nga tërmeti 26 nëntorit. Shumë shpejt do ndërtoj spitalin e ri. Pak pas prezantimit vizitoi një familje në Maminas të akomoduar me qira deri në rindërtimin e shtëpisë së re. Regjimi është që vitin e ri i mbledh në gjithë nga shtëpia dhe e re edhe të bëni gëzuar. Si pjesë të rindërtimit u prezantoi banorëve të Shijakut projektin që përfshin 54.000 metër katror sipërfaqe ndërtimi, që do të akomodojë 598 familje, përfshi këtu edhe shkollat. Ndaj edhe në këtë 7 mars një mesazh dha edhe për mësueset. Gëzuar 7 marsin. Ne të gjitha shkollat e dëmtuara dhe sigurisht do t'i bëjmë shumë më të mira. 4.000 familje pa diskutim do t'jenë në 31 dhjetor në shtëpi. Dhe sigurisht që do të fillojnë të hyjnë dhe më përpara. Për sa i përket apartamenteve duhet pak më shumë kohë, të gjitha do të bëhen nga e para. Dhe do t'jenë apartamente të cilat shumica e familjeve që do t'i marrin nuk do t'i blenin dot, do t'jenë falas. Transformimin që paralajmëroi për zonën e Shijakut mohoi ta kishte pjesë të propagandës për zgjedhjet e ardhshme. Mos e harroni që ti është 2 metra, edhe të flasësh është shumë më vështirë sa ti është i shkurtër, sepse të shkurtrit edhe rrejnë edhe mqefen. Kurse të gjatët e kanë vështirë të mqefen. Kur i them që nuk do njihni qytetin tuaj, nuk po ju bëj as propagandë, as po ju tregoj pralla, as ka lidhje fare me zgjedhje me vota, nëse nuk do kenë mbaruar përpara zgjedhjeve, nuk ka shumë rëndësi, po do jenë aty para syve duke u mbaruar ose duke u vazhduar. Për ministrin Ametaj, projekti rindërtimit që përfshin ndërhyrjen në 26 zona në mbar vendin, është dëshmi e besimit që u dha qeverisë shqiptare në konferencën e donatorëve. Nuk të jep kush para nëse s'ka besim tek ty. As grant, as dhurat, as kredi nëse ti nuk je i përgjegjshëm. Kjo qeveri është e përgjegjshme, ka marrë një rezultat fantastik te konferenca e donatorëve dhe kjo na ndihmon të bëjmë të mundur që ju të riktheni në shtëpitë tuaja. Projekti i zonës së Shijakut mban vulën edhe të arkitektëve italian, njërin prej të cilëve kryeministri e ftoi të marrë fjalën, por pa harruar një ndër masat e OBSH-s për kërcënimin e virusit që vjen nga fqinjë ynë. S'po e jap dorën se e dini se ky vjen nga Italia dhe nuk i dihet. Daj. Për koronavirusin, qytetarët i qetësoi duke i ftuar të besojnë autoritetet zyrtare, të cilët thonë se në Shqipëri nuk ka asnjë rast pozitiv. Deri sot që flasim në këtë moment nuk kemi asnjë rast në Shqipëri. Ka, siç e dini, sidomos këtu në Shqipëri, burime që me qëllim duan të përhapin panik, shpresojnë që të bëhet në rrëmuj, urojnë që njerëzit të fillojnë edhe të humbasin arsyen dhe të dalin rrugëve dhe pastaj ju e dini shumë mirë,
kush i ushqen ato burime. Rama u ndal edhe tek amnistia fiskale që sipas tij do të ndihmojë emigrantët në formalizimin e kursimeve të tyre me ligj. Por nëse nuk e bëjnë brenda fatit të caktuar, ai paralajmëroi se do të bëhen objekti OFL-s në të ardhmen. Kryetari i Partisë Demokratike, Lulzim Basha, e ka vënë në dyshim vullnetin politik të socialistëve për të arritur një marrëveshje në lidhje me reformën zgjedhore. Një ditë pasi në krah të kryeparlamentarit Ruçi bëri thirrje palëve të ulën në tryezë përgjetjen e një dialogu. Një tjetër mesazh vjen nga presidenti i Parlamentit të Austrisë, Wolfgang Sobotka. Zyra e shtypit e Partisë Demokratike sqaron se në takimin e zhvilluar me kreun e opozitës, zoti Sobotka i ka cilësuar reformën elektorale dhe organizimin e zgjedhjeve të lira e të ndershme, themelore për perspektivën e mëtejshme të Shqipërisë. Pas takimit, Lulzim Basha shprehu gatishmërinë e opozitës për të vijuar me këtë proces. Ndonë se një ditë më parë, prezentoi një reformë radikale që tejkalon atë elektoralen, duke paralajmëruar edhe ndryshime të thella kushtetuese. Shpreh edhe vendosmërinë e Partisë Demokratike dhe të opozitës bashkuar për të bërë gjithçka për reformën zgjedhore dhe zbatimin e kësaj reforme përmes zgjedhjeve të lira dhe të ndershme. Por sa i mundur është përfundimi i reformës elektorale brenda 15 marsit. Lulzim Basha pengesën e shet tek kundërshtarit i tij politik, të cilin e bën përgjegjës për çdo zvarritje të këtij procesi. Fokusimi tek shtyrja e datës 15 mars tregon mungesën e vullnetit nga Partia Socialiste. Këtu nuk kam gjë tjetër për të shtuar veç të them se çdo ditë që kalon është me kosto të mëdha për qytetarët shqiptar. Dhe çdo makinacion është i papranueshëm për opozitën dhe për Partinë Demokratike. Krahas propozimeve të opozitës që tashmë po diskutohen në tryezën e reformës zgjedhore, Basha thotë se nuk ka ndërmend të hiqdorë nga qeveria kalimtare duke kërkuar një erazi edhe krimin e parlamentit me 2 dhoma, ku 100 të zgjedhur të jenë deputet dhe 40 senator. Operacioni Forca e Ligjit deri në këtë moment i ka kërkuar SPAK-ut që të sekuestrojë 101 pasuri, të cilat dyshohet se vijnë nga aktivitete kriminale. Një muaj pas nisjes së operacionit Forca e Ligjit për goditjen e pasurive që burojnë nga krimi, prokuroria e posaçme ka kërkuar sekuestrimin e 31 pasurive, ndërsa 29 të tjera rezultojnë se janë kryer në kundërshtim me ligjin nga OFL. Siç bëhet me dije në njoftimin e publikuar nga SPAK, dosja me 29 pasuri do t'i kthehet policisë për të kryer veprime të tjera hetimore. Deri tani OFL ka dorëzuar në SPAK 62 raste për verifikim dhe ka kërkuar sekuestrimin e 101 pasurive, me dyshimin se janë vendosur përmes aktivitetit kriminal. 70 prej tyre janë automjete, ndërsa pjesa tjetër ndërtesa dhe sipërfaqe toke. Hetuesit kanë verifikuar 27 dosje dhe i kanë kërkuar gjykatës speciale që të vendosë në sekuestro 31 pasuri të individëve të dënuar për vepra të rënda penale. Po kështu, prokuroria e posaçme është duke vlerësuar 35 kërkesat e tjera të paraqitura nga policia e shtetit, ku janë evidentuar 41 pasuri, për të cilat do të vendoset brenda 15 ditësh nëse do të sekuestrohen ose do t'i kthehen policisë për veprime të mëtejshme. 86 viktima kanë vdekur vetëm gjatë 24 orëve të fundit në Itali si pasojë e koronavirusit. Në Itali dhe kryetari i Partisë Demokratike, Zingareti, është prekur nga virusi. Vetëm në 24 orët e fundit, 86 persona kanë humbur jetën nga koronavirusi në Itali. Numri viktimave ka arritur në 233, të prekurit janë afro 4.000. Më problematike, situata paraqitet në Lombardi, ku numërohen mbi 2600 persona. Kritike është dhe situata në Veneto, në Piemonte, në Liguria, si dhe në Emilia-Romagna. Pozitiv në analizat e koronavirusit ka rezultuar së fundmi kryetari i Partisë Demokratike Italiane Nicola Zingareti, si dhe truproja e ish-ministrit të brendshëm të Italisë Matteo Salvini. Nëpërmjet një videomesazhi, Zingareti u shpreh se është mirë, por i duhet të vetë izolohet. Sto bene e quindi è stato scelto l'isolamento domiciliare. Edhe Salvini ka reaguar duke thënë se nuk ka qenë në kontakt me truprojën. Së fundmi, COVID-19 ka prekur edhe Maltën me infektimin e një vajze 12 vjeçare, e cila ishte kthyer nga Italia. Virusi u ka marrë jetën më shumë se 3400 personave në mbar botën dhe ka prekur rreth 101.400 të tjerë, shumica e të cilëve në Kinë. Mëngjesin e kësaj të shtunës, vendës presidenti amerikan Mike Pence ka konfirmuar bllokimin e një anije të ankoruar në San Francisco. Në mesin e ekuipazhit dhe pasagjerëve të më shumë se 50 shteteve të botës kanë rezultuar pozitiv 21 persona. Në Iran, autoritetet raportuan se mes 124 viktimave të koronavirusit është edhe një deputete 55 vjeçare.
Në Maqedoninë e Veriut është rritur numri personave të cilët janë vendosur në izolim për shkak të virusit rrezikshëm. 2 raste të reja me koronavirus të çifti bashkëshortor nga Dibra janë me simptome të lehta në klinikën infektive në Shkup, por për shkak të moshës vlerësohen si pacient në grupin e rrezikshëm. 9 persona të tjerë që kanë kontaktuar me ta, por edhe 10 të tjerë të cilët nga 27 shkurti janë takuar me udhëtarët e autobusit po kërkohen, po intervistohen ose tashmë janë në izolim shtëpiak. Kjo rrit edhe rrjetin e njerëzve potencialisht të rrezikshëm dhe vështirëson punën e autoriteteve shëndetësore. Të gjithë udhëtarët janë identifikuar dhe janë kontaktuar përmes telefonit, do të jenë në izolim shtëpiak. Një udhëtar është nga Shqipëria dhe lidhur me këtë kemi njoftuar Ministrinë e Shëndetësisë së Shqipërisë. Plotësisht është përgatitur objekti për izolimin në Demirkapi. Është objekt si kapacitet plotësues të repartive infektive në Shtyp, Velez dhe Gostivar. Vozitësi, i cili ndërkohë ka bërë edhe një udhëtim në Itali dhe është kthyer sot, autobusi dhe udhëtarët janë ndaluar në vendkalimin kufitar në Tabanoc. Duke marrë parasysh për hapjen e koronavirusit, Ministri Filip që bën thirrje që udhëtarët të tregojnë të dhëna të sakta. Në vendkalimet kufitare të gjithë të tregojnë të dhëna të sakta. Tani kemi valë të sëmundjes, për të gjithë vlen rekomandimin nëse kanë qenë në kontakt me të prekurit, nëse kanë simptoma, kurse për qytetarët tanë rekomandimi mbetet higjiena personale. Ndryshe në autobusin me të cilin ka udhëtuar çifti bashkëshortor nga Dibra ka patur 28 udhëtar. Autoritetet e vendit njoftojnë se janë gjithsej 34 persona, të cilët për momentin gjenden në izolim shtëpiak. Vim tani në Shqipëri ku së fundmi ju janë bërë analizat 5 personave kishte dyshime për koronavirus, por kanë rezultuar negativ. Rastet e reja të dyshuara me koronavirus në vendin tonë rezultuan të gjitha negative, përfshirë edhe gruan 50 vjeçari nga Lushnja që qëndroi në karantinë. Në 24 orët e fundit u kryen analizat për 5 raste të dyshuara, tha Silva Bino, përfaqësuese e Task Force-s për koronavirusin. Janë testuar edhe 5 raste tjera, të cilat kanë rezultuar negativ. Pra në total kemi 58 raste, 60% kanë qenë nga Tirana dhe kryesisht kanë qenë nga Durrësi, Vlora, Fieri, kemi pasur nga Shkodra, nga Elbasani dhe nga Lushnja. Deri më tani rastet e testuara kanë patur shenja të infeksionit respirator dhe histori udhëtimi në vendet e prekura. Por Ministria e Shëndetësisë ka vendosur të zgjerojë gamën e analizave. Kohët e fundit ne po testojmë edhe raste të cilat kanë shenja të sëmundjes së rëndë respiratore akute, që kërkon hospitalizim dhe që nuk kanë një shkak tjetër. Në 24 orët e fundit ka ardhur në rritje numri i thirrjeve drejt urgjencës kombëtare. Nga 1727 telefonata, 41 janë vlerësuar në lidhje me infeksione virale respiratore dhe histori udhëtimi me Italinë. Ndërkohë nga të gjitha pikat kufitare në vendin tonë, kanë hyrë 20.339 udhëtar, të cilët janë vlerësuar nga mjekët për koronavirusin. Për shkak të koronavirusit pritet që të ketë goditje edhe industria e turizmit në nivel global. $560 miliard pritet që të jetë humbja, efektet kanë nisur të ndihen edhe në vendin tonë. Teksa frika për koronavirusin rritet, industria e turizmit në mbar botën është në prag të një krize të thellë. Sipas shoqatës botërore të udhëtimeve, nëse paniku kolektiv do të vazhdojë të kufizojë lëvizjen e njerëzve, do t'i kushtonte kësaj industrie 46.6 miliard në muaj dhe afro $560 miliard humbje në vit. Edhe për kompanitë turistike në Shqipëri situata duket jo e mirë. Nëse vitet e kaluara rezervimet për festat e marsit mbylleshin disa javë më herët, këtë vit kanë rënë thuajse zero. Lëvizjet janë ndoshta 10 herë apo 20 herë më të vogla se sa lëvizjet e përvitshme të turistëve shqiptar që shkojnë jashtë vendit. Në këtë periudhë kanë filluar edhe anullimet e udhëtimeve të turistëve të huaj drejt Shqipërisë. Janë në fazë anullimesh apo pezullimi. Mira fluturime dhe rezervime të paketave turistike pezullohen çdo ditë nëpër botë. Mbi 1.000 fluturime janë anuluar vetëm të shtunën. Së fundmi është Britania e Madhe, e cila pas viktimës së parë nga koronavirusi, ka njoftuar anulimin e 25% të fluturimeve, me destinacion Italinë, Francën, Austrinë, Belgjikën, Gjermaninë dhe Irlandën. Nëse situata vazhdon e njëjtë, shoqata botërore e transportit ajror ka parashikuar gati $30 miliard humbje vetëm nga kompanitë ajrore. tvklan.al, webi më i klikuar ndër të gjithë televizionet mbar shqiptare. Lajmi i fundit, gjithçka ndodh në vend, rajon dhe botë. I gjeni në kohë reale në tvklan.al.
Informohu në lëvizje vetëm me një klikim në celularin tuaj, edhe në aplikacionin tvklan.al. Video dhe lajme për çdo emision dhe të rejat apo sinopse të serialeve tona vetëm në tvklan.al. Besueshmëri, shpejtësi, cilësi dhe interaktivitet. Klan, televizioni i mbar shqiptar më i ndjekur. Presidenti i Serbisë, Aleksandar Vučić, e ka quajtur kryeministrin e Kosovës, Albin Kurti, një anti-amerikan, ai edhe një tjetër ka kërkuar heqjen e taksës. Presidenti i Serbisë, Aleksandar Vučić, duket se ka studiuar me kujdes një shkrim autorial të kryeministrit të Kosovës, Albin Kurti, për gazetën gjermane Frankfurter Allgemeine Zeitung, pasi e ka lexuar deri në orë të vona bashkë me kryeministren dhe shefin e zyrës për Kosovën, është pajtuar me Kurtin vetëm në një pikë: zgjidhja me presion dhe dhunë për Kosovën nuk është e mirë. Deklaratat e Kurtit, Vučić ka theksuar se do t'i përsërit gjithandej. Kosova gjithnjë më shumë, ka vlerësuar Vučić, po kthehet kundër presidentit amerikan. I napad Albina Kurtija koji je otvoren. Sulmi i Albin Kurtit që është i hapur ndaj Richard Grenell, apo që nuk do të flasë me zyrtar të tjerë, mjaft flet për këtë. Strej për qëllimet e tyre mundohen të gjejnë tek dy shtetet europiane. Mënyra se si promovohet nga disa analistë dihet për cilat shtete bëhet fjalë. Ka lavdëruar qëndrimin amerikan për taksën e qeverisë së Kosovës. Kurtin e ka quajtur anti-amerikan. Ja ne mislim. Unë nuk mendoj se zgjidhja e Kurtit është shumë e zgjuar. Grenell është njëri shumë i energjik dhe i afërt me Trump. Të gjithë ata punojnë bashkë. Kam qenë në një pjesë të perëndimore të shtëpisë së bardhë dhe ata të gjithë punojnë bashkë çdo ditë. Vučić duket se nuk i ka pëlqyer shumë editoriali i Kurtit, por ka theksuar se shteti i tij është pro dialogut, por sipas tij, nëse Kurti nuk do, atëherë nuk ka nevojë të bisedoj, duke ironizuar për bisedime pa folur për territore me një kundërpyetje: a do të diskutojmë për lajthizat? Dhe pikërisht për shkak të taksës 100% produktet serbe, eksportet e tyre drejt Kosovës kanë qenë në minimumet historike. Kosova dhe Serbia, sipas të dhënave zyrtare, kanë shkëmbyer 108 milion euro mallra. Kjo nga ana e Serbisë tregon një rënje prej 79.4% të eksportit serb apo 84.7 milion euro mallra të shitura. Kosova ka pësuar rënje të eksportit në Serbi prej 13.4% krahasuar me një vit më parë. Nena Gjurgjević nga dhoma e biznesit të Serbisë thotë se ky institucion dhe aferistët që kanë qenë të interesuar për marrëdhënie më të avancuara. Jemi angazhuar që të përmirësojmë pozitën e kompanive nga Kosova, aty ku ne mund të ndikojmë. Kemi përmendur njohjen e dokumenteve që kompanitë të mund të marrin pjesë në tender, të zgjidhin problemin e targave. Këto janë gjëra të dala mode dhe bllokojnë bashkëpunimin normal. Rreth 446 milion euro kishte qenë shkëmbimi ilegal i Kosovës dhe Serbisë. Çuditërisht, importi më i madh kësaj radhe nga Serbia në Kosovë është energjia elektrike. Të gjithë e kanë ditur që taksa është një instrument politik, në të cilin ne si dhomë tregtie nuk mund të ndikojmë. Kemi tërhequr vërejtjen se taksa ndikon në çmime dhe ka dëmtuar edhe ekonominë e Kosovës dhe të Serbisë. Pse të Kosovës? Sepse rreth 58-60% janë lëndë e parë që përpunohet tutje. Dhoma e biznesit thotë se fokus tani ka bashkëpunimi në industrinë e teknologjisë. Tarifa besohet se ka dëmtuar kompanitë e vogla dhe të mesme. Ato të mëdhat kanë punuar në Kosovë përmes tregjeve të tjera. Idro Seferi, TV Klan, Beograd. Në zonën ku emigrantët sirian kanë mbetur të bllokuar në kufirin mes Turqisë dhe Greqisë, ka tension, shumë tension aty, situata është përshkallëzuar. Gardhi që ndan Turqinë dhe Greqinë i forcuar tashmë me forca mbrojtëse po kthehet në një arenë përplasjesh dhe përleshjesh të ashpra. Tensionet mes dy vendeve kanë arritur kulmin mbrëm gjatë natës, për të vazhduar edhe sot në një përballje me gaz lotësiellës dhe bomba tymuese. Sipas korrespondentëve të Reuters, tymueset vinin nga territori turk, teksa forcat greke të ndodhura në vështirësi kanë vazhduar me përdorimin e pompave të ujit për frenimin e emigrantëve. Greqia po përpiqet të ndalojë mijëra emigrantë sirian pas hapjes së dyerve nga ana e Turqisë. Ky e fundit materializoi kërcënimet në 28 shkurt pas indiferencës së Bashkimit Evropian për ta ndihmuar në menaxhimin e krizës.
Ankaraja zyrtare akuzoi të premten Bashkimin Evropian se po I përdor emigrantët si mjete politike, pasi ministrat e jashtëm të Bashkimit Evropian thanë se do të punonin për ndalimin e emigracionit të palishëm në blok. Fluksi I emigrantëve që përpiqen të mbërrijnë në vendet evropiane pritet të rritet pas përkeqësimit të krizës në Idlib. Për momentin atje ka një armë pushim pas marrëveshjes së arritur mes Erdogan dhe Putin dhe që hyn në fuqi të enjtan. Shirat e dendur të orëve të fundit janë bërë shkak për përmbytje në disa qytete të ndryshme të vendit. Situata e rënduar ka qenë në Elbasan, ku përmbytën rreth 30 shtëpi. Për të normalizuar situatën u desh ndërhyrja e zjarfikësve që kanë larguar ujin nga banesat. Edhe në Lushnjë, shirat kanë sjellë shumë probleme. Në lagjen Savër, 10 shtëpi dhe biznese u përmbytën. Banorët kërkuan ndërhyrje me investime për sistemin e ujrave, pasi gjithmonë kur ka rreshje përsëritet. E njëjta situatë veç kësaj ata kanë edhe frikën e epidemive, pasi shprehen se ujrat e zeza përzihen me ato të bardha. E gjithë kjo fundjavë do të jetë me shi, por pritet që gjatë javës së ardhshme temperaturat të shkojnë deri në 22 gradë Celsius. Fundjava do të mbyllet me shi edhe pse intensiteti I tij do të jetë në rënje. Sinoptikanët parashikojnë një ulje të lehtë të temperaturave, por brenda vlerave tipike të muajit mars. Do të kemi her pas here edhe kthjellime, pra nuk do të kemi rreshje me intensitet deri mesatar. Duke qenë se kemi edhe prezencë të rreshjeve të borës, do të bëjë që vlerat minimale të zbresin deri në -2 gradë Celsius, ndërsa ato maksimale do të vijojnë të rriten duke shkuar deri në 17 gradë Celsius. Duke nisur nga e hëna e 9 marsit, moti do të përmirësohet dhe temperaturat do të njohin rritje. Do të kemi prezencë shumë të pakët të rreshjeve të shiut, kryesisht këto në zonat jugore dhe juglindore. Vlerat maksimale të shënojnë deri në mesin e javës dhe në 21-22 gradë Celsius. Pra do të jenë vlera 3 dhe në 4 gradë më të larta se vlerat në të cilat ne duhet të kishim momentalisht për muajin mars. Shpejtësia e erës në Bregdet do të arrijë deri në 40 km/h, duke mos krijuar probleme për lundrimin e anijeve. Janë 38 subjekte në Berat, të cilat kanë aplikuar për të certifikuar duke përfituar nga lehtësirat fiskale të miratuara nga qeveria. Gjatë takimit Komitetit Rajonal, Ministri i Mjedisit dhe Turizmit, Blendi Klosi, apeloi që të gjithë ata të cilët kanë hotele apo bujtina duhet të aplikojnë brenda 31 marsit për të certifikuar, në të kundër do të gjobiten. Ne kemi ardhur në fund, qëndronim te akoma me Klan.